بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمت يان پر الله جل شانه، وتم الله افالندريم دو وتم غا الله ديم فاليم بشتيت دوت كركويم پاشن مشير الله تشوبي بروفيت محمد عليه السلام بي فامينة تي mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin dhe zbatojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, falënderoj qoftë Allahu xhaleshanuhu që na mundsoi me prit këtë natë të madhe, natën e Isras edhe të Miraxhit. Allahu xhaleshanuhu inshallah na pranon lutjet tona, na i pranon duat tona dhe inshallah Allahu xhaleshanuhu na ban banor të xhennetit. Të ndërua besimtar, kur njeriu është i mërzitur me të ardhur dikush e me të dhënë një dhuratë, me të bënë një udhtim, udhtim për me të frymëzuar, për me ta hek dhimbjen, me ta hek mërzinë, ti do të gëzohesh shumë. Do të gëzohesh. Ashtu Allahu xhaleshanuhu profetit Muhammed alayhis salam ja ka bëu timin e Isras dhe Miraxhit. Ato të cilët nuk besonin Muhammedin alayhis salam, i thon Muhammed alayhis salam, o Muhammed, kena thirr popullin, edhe do na më të thon dy fjalë. Muhammed alayhis salam u gëzu sepse e shikoi si moment gëzimi për të ftuar njerëzit, për të ftuar popullin bashkë qytetarët e ti, bashkëbanorët e ti, që t'ju thot dy fjalë për islamin, t'ju thot dy fjalë për Allahun, t'ju ftojë në rrugën e hajrit, në rrugën e mirë. E ku shkuan u bashkuan aty bashkë, i thanë ajo besimtarët, ata të cilët nuk besonin Muhammedin alayhis salam, ata të cilët nuk besonin Allahun xhaleshanuhu, i thanë Muhammed alayhis salam. O Muhammed, këtë që ja ki bën ti arabëve, këtë që t'ju bën ti arabëve, këtë që t'ju bën ti qyteti këti veni, asë kush nuk e ka bën. Ti jetë naftu me hek dorë nga tradita jonë. Ti jetë naftu me hek dorë nga zotrat tanë. Ti jetë naftu mos me e bën këtë. Pranaj, na të regohë, Muhammed, nëse dëshiron pasuri, ne ta javim pasuri edhe bëhesh njerëzit më të pasur ndër ne. Në të regohë, Muhammed, nëse ti dëshërën pushtet, në të japin pushtet, bëjnë parin tënë, po jo në këtë formë, po jo këtë njërë. Muhammed a.s. tha, unë jam i dëguja Allahut. Unë ka marrë të kju, me ka zjedhë Allahu xhaleshanuhu të kju, për mju thirë në rrugën Allahut me besu Allahun. Mos mi vra vajzat për zgjalli. Se në atë kohë në Arabi ishte turp kur dikush shtohej me vajzë. I tha, po ashtu, Allahu me ka zgjedhë mu pejgamber profet, që t'ju udhëzoj në rrugën e drejtë, mos mi bë pa drejtësi njëri tjetrit, mos mi bë shirk Allahut. Allahu është një vetëm pashosh, nuk ka zotra, Allahu është krijuesi i gjithësisë, Allahu është krijuesi i gjithçkaje. I thënë profetit Muhammed a.s. I thënë Muhammed a.s. O Muhammed, ne ty të besojmë, ne ty të besojmë qofë se ti e qanë qilin, copa copë, si kur se ti në thune, se Allahu do të ndëshkojnë, do të në qanë qilin, do të në vinë masë ndëshkuse. Ne do të besojmë ty, qofë se ti mes Medines, mes Arabisë Saudite, mes këti veni, kemë me kalu, kemë bëjt mundur me kalu një lumë. Në kena me të besu ty, që se ti në gjitesh, në qilë, në kena me të besu ty. Po prapë si prapë, Muhammed a.s. i tha me një modesti shumë madhe. O njerëz, a menoni ju se unë jam tjetër gjë përveç se një njeri? A menoni ju se jam tjetër gjë përveç se pejgamber? Unë jam pejgamber, jam njeri. Mirë po,
ku e shikoi profeti Muhammed selam që këto nuk e kanë menën me ulzu far as me një gju as këshillën Muhammed alayhis salam u kthy në shtëpi i mërzitur shumë. Në këtë moment Allahu xhaleshanuhu ka vendos mi dhon këtë dhurat profetit Muhammed selam. Muhammed alayhis salam ishte mërzitur se njerëzit nuk adhurojnë Allahun. Po ne sot a jina të mërzitëm që njerëzit nuk e ulin ballin sejdë? A jina të mërzitëm nëse daj po jo? Apo qëndrojmë në qetësinë tonë? Profeti Muhammed alayhis salam në këtë ngjenie Allahu xhaleshanuhu i thot melekut Xhebrail. O Xhebrail, turnoj me zbrit në tokë. Edhe do shkosh te njëri jam profeti Muhammed alayhis salam. Xhebrail alayhis salam ishte në horizontin e lartë. Ishte në horizontin e lartë. Ku një gjej urën e Allahu xhaleshanuhu i tha kemë shku tek njeriu i njëm Muhammed Mustafa, edhe kemë ma sjell në praninë teme. Kemë ma sjell para madhështisë teme. Xhebrail alayhis salam u mahnit po edhe u gëzu. Se s'kisht ndonjë herë që dikush mu u thirrë me shku para madhështisë së Allahu xhaleshanuhu. Vetëm për Muhammed Mustafa alayhis salam po. Për Muhammed Mustafa alayhis salam po. Profeti Muhammed alayhis salam ndodhej vetëm, ishte i mërzitur. Në këtë moment Allahu xhaleshanuhu ja solli këtë dhuratë edhe meleku Xhebrail ku e nxjoj. Se Allahu xhaleshanuhu e ka thirrë edhe ka urdhëruar me qen në madhështinë para madhështisë tij. Thot ajeti kuranor dhe meleku Xhebrail u lëshu thot në tokë. Kjo fjala u lëshu, pra u thtoi me një shpejtësisë këtere. Pra me zbaturën e Allahut, me shurën e Allahut vend. Ka zbrit Muhammed alayhis salam e zbashku me ta ka marrë edhe një kafshë e cila quhet Burak. Burak është një si një tip kali i bardh, shumë i shpejtë. Me marr shif fjalën Burak do të thot si vëdetim, si diçka e shpejtë shumë. Edhe shkon tek meleku alayhis salam tek Muhamedi e gjon aty dhe i tregon Muhamedit selam se çfarë më ka urdhëruar Allahu. Edhe dalin me hyn Burak. Buraku lëvizi. Lëvizi Buraku. I thot Xhebrail alayhis salam me qetësu. I thot o Burak i thot. Qetësohu i thot se Xhebrail alayhis salam e dinte se ku ka më shku Muhammed alayhis salam? Asnjë krijesë nuk ka shku ku ka shku profeti Muhammed alayhis salam. I tha, o Burak, mos ke frikë, i tha, se pasha Allahun krijesë ma anërume, ma dashme, se Muhammedi alayhis salam nuk ka për të hypë shpinën tënde. Shash i lartë profeti Muhammed alayhis salam. Nga aty Allahu xhaleshanuhu në Kur'an thot, e kaloi Muhammed alayhis salam nga çabja në Mesjidul Aqsa. Në Mesjidul Aqsa në Bekume. Aty, a kena thënë nëse Muhammed a.s. me vula pejgamberve? Po, Allahu xhaleshanuhu me fushinë e tij ka dasht, edhe i ka zbrit të gjithë pejgambert Allahut që i ka sjellë deri në kohën e Muhammed a.s. i ka zbrit edhe i ka vendos brenda xhamis Aqsa të gjithë në pritje të i prit Muhammed a.s. Të gjithë. Ka hinë Muhammed a.s. mrena. Normalisht ka dhënë selam. Edhe ka dalë ju ka bo imam gjithve. Gjithë pejgamberve tjerë, ka dalë ju ka bo imam. Ka falë dy rekate namaz. Me pas Muhammed a.s. kur doli jashtë, Xhebrail a.s. i dha Muhammed a.s. dy gota. Një gotë me verë, një gotë me qumsht. Edhe i tha, o Muhammed, zgjidh cilën dënë. Muhammed a.s. zgjodhi qumshtin. Xhebrail alayhis salam falendori Allahun tha, o Muhammed, ke zgjedh të pastren, ke zgjedh të mirën, ke zgjedh të drejtën. Se po ta kishe zgjedh tjetrën, e gjithë ummetet do të kishin qenë në humje, po ti ke zgjedh mirën dhe gjithat ata të cilët do të njekin rrugën e Islamit, do të besojnë ty, do të besojnë Allahun, do të jenë shfrytëm. Kjo deri në momentin e ditës së Kiametit. Mas kësaj Muhammed a.s. vijoj utimin për në qilin e parë. Kur
u nisë për në qilin e parë të kësaj bote, qili kësaj dënjaja normalisht ka mrojtësit e vetë. Allahu ka vendosë me lekët e ti. Edhe I thanë Gjebrailit, masi Gjebraili kërkoj leje me hyn, I tha, kush është ai me ty? I tha, është Muhamedi a.s. Me lekët I thanë, a është pejgamber? I tha, po, është pejgamber. Vula pejgamberve. Me lekët Allahu të hapin dyrtë. Edhe Muhamedi a.s. aty, ka fillu një qilën e parë, një qilën e dytë, një qilën e tretë, një qilën e katë, një qilën e pesë, një qilën e gjatë, dhe një qilën e shtatë të taku pejgamberit Allahut. E ka po një burë të madhë, një burë të gjatë. Cili, kur shikonte në krahun e djathë, buzqeshte, e kur shikonte në krahun e majtë, mërzitej, qante. I tha, o, Gjebrail, kush është ky burë? Kush është ky burë? Tha, Ky është Ademi a.s. Po pse kur shikon në krahun e djathët, ai mërzitet, është I gëzuar dhe kur shikon në krahun e majtë, është I mërzitet e qanë? Sepse Allahu Gjeleshanuhu, ku I ngren punt e njerëzve, I ngren në dy drejtime. Pra edhe të mirët edhe të qitë, punt edhe të mirë edhe të qia. Ku shikon punt e mira dhe shpirtin e mirë që ka dërzu shpirtin Allahu Gjeleshanuhu, Pra kur dikush e dërzën shpirtin, a ka njëri mirë, punët e ti bashkë me te, Ademi a.s. gëzohet. Mirë po kur di që a ka zemër ligë, që nuk e ka dhurë Allahun, ka bë punë qia dhe dërzën shpirtin Allahut edhe me ta dhe punët e ti shkon, Ademi a.s. mërzitet. Qanë, se janë bitë e mithët. Edhe vazhdojnë utimi. Muhammed a.s. ka shiku zjarin e gjehenemit. Kur Muhamedi a.s. ju afru zjarit gjehenemit, e shikoj një krijesë të madhe, rujtësit, vëzhgusit, e zjarit gjehenemit me lekët e Allahut, edhe më kryesorit ju afru Muhamedi a.s. edhe I thotë, selamu aleikum. Mirë pa e shikoj, edhe ja ktheu selamin, aleikum selam, me një kthim selami si të ashpër. Gati Muhammed a.s. u freksu se pse ma ktheu selamin këtë lloj mënyre. O Gjebraili tha, kush është kjo krijesë se ma ktheu selamin këtë lloj mënyre, gati sa unë nuk u ndjeva mirë. O Muhammed i tha, mos u shqetëso, ai është meleku kryesor që ruan Zjarin gjehenemit, pasha Allahun, as kujt nuk ja ka këthy selamin, vetëm ty ta ka këthy selamin. Pra nej, t'je I shikzum, thot, se vetëm ty Allahu ta ka dhonë këtë mirësi. Ky me lek vetëm ty ta ka dhonë këtë beqet. Dhe thot, duke u tua aty, thot, dishka sa aty pash, thot, një grup njerëzish, thot, profeti Muhammed a.s. zjarin gjenemit që para ty në kishin mish të fresk, mish të qelbun. Mish të fresk edhe mish të qelbun. Njerëzit thot, aj grup në zjarin gjenemit, në vend që me hangër me konsumu mishin e fresk, konsumonin mishin e coft. O Gjebrail e pyta, kush janë këto njerëz? Tha, Këto janë ato njerëz të cilët bajnë imoralitet, bajnë tradhti bashkëshortore. Allahu I ka dënuar në këtë lloj dënimi. Më pas, vazhdon hadithi, kur thot profeti Muhammed alayhi salam, Muhammed alayhi salam bashk me Gjebrailin thot, hyn thot në xhenetin e Allahut. Hynë gjenetin Allahut. E Muhammed a.s. nuk e dinte. Kur hynë aty një lugin, u manit Muhammed a.s. një flat I amel, një flat I mërkullushem, mahnic, I vind të rahë të fëtyrën e ti, arom e mirë pashtu, edhe një zaj I mërkullushem. E pyta Gjebrailin, o Gjebrail, Kush është ky vend edhe ky za?
Gjebrail a.s. i thot, o Muhammed, bekofti madhi Zot. Ky dhen dhe ky za, ashtë gjenneti, zani gjenneti të Allahu Gjeleshanuhu. A dinë Muhammed se qëfar ashtë të thanaj? Thot, o Allah, maje premtimin që ma ki dhan. O Allah, maje premtimin që ma ki dhan. O Allah, pasha madhështin tane, dhomat e mija, venet e mija janë zbukuru e janë bëa gati me prit banort e tyne. Ashtu edhe drejta jeme. Ashtu edhe magritart e mi. Ashtu edhe gurt e mi të shmum. Ashtu edhe lumet e mi. Ashtu edhe mjalt i jem. Edhe vazhdon gjeneti Allahu duke përmend gjitha të gjonat që i ka bëha hazër për gjenet lit. Allahu Gjeleshanuhu i thot, o gjennet, premtimi jem ashmajt edhe janë të tut. Çdo besimtar që kam besu mu në Allahun, se cili besimtar musliman e muslimane, janë të tut. Ato të cilët kanë ul ballin sejdë për hatrin tem, janë bin urdhave të mi, janë të tut. O gjennet, i thot, Allahu Gjeleshanuhu, ato të cilët kanë ba vepra të mira, kanë me mosh përblimin. Ato të cilët kanë ba shirk, ato të cilët kanë ba shirk, edhe ato të cilët kanë ba vepra të shia, kanë me marrë ata që meritojnë. Por ai i cili janë bështet të kun, e kanë ba punë të mira, ati do të mjaftoj, do të mjaftoj Allahu Gjeleshanuhu. Dhe në fund, i thot, gjeneti Allahut, o Allah, jam knaqë, thot, u knaqë prej teje, mirë sa është në gjithë këta. Inshallah Allahu Gjeleshanuhu na mundëson me kënë banor gjenetit. Për ta mëllë, thot profeti Muhammed a.s. Në derë në gjenetit, në derë emrat të tjerë që Allahu ka shkrujt, është edhe nata Isras. Luma i cili, në këtë natë, thot profeti a.s. apo edhe në këtë ditë, ban punë të mia dhe të harit, se Allahu Gjeleshanuhu do të dhëtë fishoj, diku do të shumë, shumë fishoj, thot, se vape dhe shpërblimet. Inshallah Allahu Gjeleshanuhu në ban banor gjennetit, faleminderit që në një gjutë, selamu alaikum.